Çfarë ndodhi, Blendi Fevziu shpërthen në lot në mes të emisionit, janë shumë të trishta. Gazetari Blendi Fevziu solli dëshmi të ralla të genocidit në Kosovë. Ai tregoi se emisioni djeshëm dhe regjistrimet që ka realizuar në një ekspozit në Prishtinë e kam përlotur. Emisioni sotëm do tjetë kryesisht i veçantë, është një prej emisioneve që edhe unë gjatë momenteve të regjistrimit jam përlotur. Jam i sigur që shumë prej jush do të përloten sot. Do të përloten sepse edhe efekti që mund të arrije direkt atje, ku ne kemi kryer intervista do të ishte shumë i fortë, se ai që vjen në formë televizive ka thënë Fevziu. Ai tregoi se në Prishtinë është zhvilluar një ekspozit me sendet personale të 1133 fëmijëve të vrarë dhe të zhdukur gjatë luftës së Kosovës. Historitë e tyre janë akoma të trishta. Çdo sendi që familjarët kanë sjell është edhe shpjegimi momentit kur ky fëmijë ka ikur nga kjo botë. Shumë nga prindrit nuk kanë më asnjë send, nuk kanë më asnjë foto, ka treguar ai. Ky që po shihni pas shpinës time është fustani Adriana Klinakut. Ishte 6 muajshe në kohën që familja u shkëput nga fshati, nga ofensiva serbe, mori vajzën me vete e gjeti të vdekur nga një predh që i kishte marrë jetën në moshën 6 muajshe. Fustani është e vetmja që i ka mbetur, ka treguar.